Emigrantët e palishëm që kanë hyrë në kufirin një gorë të shteteve të bashkuara nuk do të kendo drejtën për azil, si pas një regullit të ri, njoftoj administrata e presidenti Trump. Njoftimi ka dal nga Departamenti i Drejtsis dhe Sigurisë Komptare, ku thuet se vendimi do të ndalon të azilin për ata që shkelin shdoloj kufizimi presidencial. Presidenti mund të ndaloj emigrimi në interesin komptar, thuet në deklarat. Emigracioni ishte një fokus i madhë në vushatën zjedore për kongresin të presidenti Donald Trump gjatë këti viti duke sulmuar shpesh një karvan me mira amerikano qendror që përshkruan në rrugën e tyre dhe mbërritën në kufit jugor të SBA-s, Trump urdhëroi trupat në kufi dhe deklaroi se emigrantët ishin një pushtim. Udhëheqësi i avokaturës së përgjithshme të shtetit Matthew Whitaker dhe shefi i sigurisë kombëtar Kristen Nielsen njoftuan të njëjtën atë që njihet si rregull i përkohshëm për fundimtar. Nëse presidenti lëshon pezullimin ose ndalimin e yrjes për mes kufirit Amerikës me Meksikën, ata që në mënyrë të palishme arrin të yrjë në shëba, nuk do të lejojnë të aplikojnë për azil në asë një mënyrë.